Qytetarët e Gostivarit u shprehën të kënaqur nga puna e deri tanish me kryetarit të komunës zotrin Nevzat Bejta. Ata shpresuan që me këtë ritëm të punës të vazhdohet edhe në të ardhëm. Ndërsa, kryetari Nevzat Bejta paralajmëroi realizimin e shumë projekteve të cilat janë me interes vital për qytetarët e komunës së Gostivarit. Qizit e para. Po, kryetari Nevzat Bejta shumë mëj. Njësë të gjendja shumë mëjrë, nejna shumë zot me Nevzatin, ne ka qelë shumë po në Gostivarit. Rrugët i regulon, rrugët, ka mund, nef, poplit i nef, ne kemi qënë për disa gjoja, ke Nevzati, me njerë në ka pranohu, ma me s'kaku. Në me thonë njënit knaqë për... Knaqë ti në për Nevzati, sekretar është si legend e kina. Qka me ndoni se duhet të ndërmerë plus, dhe me thonë aktivitet e shtetë? Po plus të e ka marrë të e regulon ujtin, rrugët i bënë. Kitë që to ponët që i ka premtoj, i regulan. Ta shka njësë para koha i bënë atës, qka që tre mujë që i ka hejë në pushtet, kitë i ka regulohë. Ta shë regulan vërdarin, ujtin vërtak, rrugët ka zonë i bënë i këta rrugët të. Ma të zotë, se kjo s'ka qënë asë një kryetar. Për komunën e Gostivarit, edhe për kryetarin e Gostivarit, do pika i ka shumë mirë. O, do pika tjera nuk i ka mirë, se ka dhënë që do të bëhen, do realizohen shumë punë, do rrugë, do gjëra tjera, mirë po nuk kanë arritur tash. Është hala herët, ose me vënes do të bëhen. Po me be ka, duke që ka përparime. Në rregull, punon njeri, u kuptar anës. Ta është, të gjithë dhe shumë alas është. Cilët janë ato nevojat kryesore, dhe më thonë ju si qytetarë të Gostivarit që i kemi? Si qytetarë, së unë jëmë nga Qegrauni, do të flasë pak për Qegrauni, kemi nevoj për kanalizimin e gjithë, gjo që e ka premtu edhe ne presëm që i të realizohet, a ju kuptar anës. Andërsa këtu, qyteti ka nevoj për ujtë pishëm, kjo është e... A besoni që në për urë dhe në arshme këto projekte dhe të realizohet? Besoj. Bezë se po. Po shpresojmë se në të ardhmen, pasi që sa që kuptova, ka dikundi afër 3 muaj që është, po. Po, është. Ndështë s'ka pas kohë, për të 4 vite besoj dhe shpresoj se do të ketë, mbi se gjitha duhet të ketë ndryshime në administratën. Është kako se 80% që i populatës shqiptarë në Gostivar, u krahasu me papunësinë, që është barazi me veç matematike e thjeshtë e tregonat, po ndoshtë e kryetari s'ka lidhje me atë, ka dikush tjetër. Asa që i përket infrastrukturës, një pozitivitet është që është hapë rruga mes 18 nëntorit dhe rrugës Dibërës. Që të ishin ato projekte vitale me interes qytetarëve Gostivarit që duhet të realizohet nga anë e kryetarit? Projekte vitale? Po, dhe më thonë me interes. Me interes është infrastruktura, e cilja duhet bëhet, me dojë mos. Pasi që edhe vetë, si shikni, kaosi që është në komunikacion, me sigur ju pengon qytetarve. Po tash nuk i dimi ingerencët e kompetencët e kryetarit, si që janë, kush janë, a i ka kompetencët a i për t'i bëhe ato, po shpresim se në t'ardhën do të bëhe. Dobre, do se ka mëgjë seri që edhe ka zadovolitun, vaka na përvi poglet. Dhe nasë të vidhë vaka dobro që vidhë. Atër, kryetar, kam kaluar 100 ditë nga mandati ju, me thanë, sekretari komunës i Gostivarit, që ka mund të në thonë ju për këta 100 ditë sekretar komunës i Gostivarit? Për na, për 100 ditët e para, na kemi realizuar programin tonë, tjelen ju kemi premtuar qytetarëve të Gostivarit, dhe për 100 ditë të shkuar të qeverisjet fillestare në mandatin e dytë, në kryet e komunës, në kemi realizuar mbi 100 punë. Dhe të gjitha punët e cilët i kemi realizuar, në i kemi prezentuar për para qytetarve, dhe besoj se në mandatin tim, 4 vjeçar, në do të realizojmë programin ton para zgjedhor që u kemi prezentuar qytetarve 100%. Cilat do të ishin ato projektet më vitale, kyqe për banorët e Gostivarit, të cilat planifikoni të i realizoni në periudhën arshme? Në mandatin tonë, 4 vjeqarë, na kemi projekte të vogla dhe projekte të mdhaja. Projekte të mdhaja janë
ndërtimi i stacionit filtrues qytetit Gostivarit dhe besoj për një periudhë shumë të shkurt qytetarët e Gostivarit të kenë mundësi të pinë ujë të kthjellët dhe të pastër. Pastaj kemi projekt i madh është ndërrimi i rrjetit të ujësjellësit të qytetit të Gostivarit. Projekt që janë në realizim është ndryqimi publik në qytetin e Gostivarit. Jemi duke ndërtuar trotuaret, është në ndërtim të sipër. Prej fillimit të fshatit Forin deri në fund të fshatit të Çegrana për 5 km trotuar, dhe ajo pjesë të bëhet pjesë e barabartë të qytetit të Gostivarit. Jemi duke bërë lidhjen e rrugës e fshatit Debresh me fshatin Zduj. Jemi duke investuar në shkolla, në bashkëpunim me qeverisjen qendrore, është duke realizuar një projekt shumë i madh, besoj se në shtator, total projekti është 300.000 euro, po në fazën e parë fillestare kemi 120.000 euro, ndrohen gjithë toaletet e shkollave dhe bëhen toaletet me standardet e cilat i kërkojnë shtetet e bashkësisë evropiane. Kemi realizuar edhe mbushjen e gropave, mbi 30 tona asfalt kemi shpenzuar për të pasur një qarkullim më të mirë qytetarët tonë edhe projekte të tjera. Disa qytetarë të cilët i anketuam thanë kishin vërejtje domethënë për komunikacionin e ndendur. A keni planifikuar domethënë këtu në qytet që të rregullohet ajo çështje? Po, na e kemi pasur atë edhe në programin tonë para zgjedhor të rregullojmë kaosin dhe na e kemi rregulluar, po tash ju kur e keni bër angentimin është frekuenca më e madhe për shkak se në këtë periudhë na i kemi edhe qytetarët tanë të cilët për shkak të ndryshme ekonomike apo politike janë duke punuar në që kanë shkuar dhe punojnë në vendet e bashkisë evropiane dhe në shtetet e bashkuara të Amerikës. Dhe tash është periudha kur ata janë kthyer dhe qytetarët tanë dalin gjithë me vetura dhe frekuenca apo lëvizja e veturave është më e madhe, se përndryshe na prej ditës së parë të mandatit tonë na morëm edhe e përmirësuam dukshëm gjendjen e komunikacionit dhe tash në këshill kemi kaluar që edhe parkingu të bëhet me pagesë që mos i lëjnë veturat rënda pare dhe policia e komunikacionit është shumë aktive. Tjetër që është shumë e rëndësishme që atë që se kanë bërë tjerët për 60 vjet të shkuar na e hapëm rrugën e 18 nëntorit e cila do ta shprazë shumë komunikacionin dhe do ta bënë lehtësim. Dhe ajo që duhet na pak të jemi të vetëdijshëm që nuk duhet të dalim prej shtëpisë me distancë prej 100 metra, 200 metra ose 500 metra ose 1 kilometër, na dalim gjithë në qytet me vetura për shkak se qytetarët tani kanë kushtet e mira. Nëse qytetarët nuk do të shfrytëzojnë veturat shumë, atëherë komunikacionet do të jetë në rregull për shkak se na si komunë, inspeksioni i komunës dhe policia e komunikacionit kanë marrë gjithë ndërmarrjet dhe shumica e qytetarëve janë të kënaqur dhe e përshëndetin aksionin për rregullimin e komunikacionit. Por është edhe të vetdije e qytetarëve se nëse dalin gjithë në të njëjtën kohë me vetura ose bëhet një tubim dhe dalin, atëherë normal edhe policia pasu inspekcioni komunal pasu nuk mund të bëj kurrë. Përmendët realizimin e shumë projekteve, kryetar, domethënë ku do të thithni mjetet për realizimin e këtyre projekteve? Keni planifikuar prej buxhetit komunal investime në bashkëpunim me qeverisjen qendrore, domethënë? Jo, na kemi edhe vetë mjetet vetanake si qeverisje vendore dhe na dim të menaxhojmë dhe kemi siguruar mjetet dhe jemi duke realizuar shumë projekte me mjetet vetanake të komunës, por edhe mjetet e cilën na vinë blok dotacionin nga qeverisja qendrore dhe natash në buxhetin e 2014 do të parashohim që të realizojmë me qeverisjen qendrore gjithësisht me ministritë ndryshme dhe shumë projekte të mëdha që do shkojnë në interesin e qytetarëve të Gostivarit. Unë ju falënderoj për bisedë. Edhe ju falënderojmë që erdhët.